Nuk e kum ni veten mirë, ty e ditë se Asanin e kom shok, e kum bo shok, më ka thonë Asani mus, me m'ngu mu nuk del. Me to. Po, ma vonë më ka thonë del. Edhe i thash, ja del, ja mos del, tha, ja mus del. Po deshta me thonë diçka Fatmir Shahollit mas studios tonë e pyta. Aha. Për mu ulun me ty, ti duhet me më tregu diçka. Kush, pse guxon ti me dalë me mu? Ore mus, tha. Kum nejt me Kadre Veselin, kum nejt me filonin e me filonin, mi përmeni do emna shumë eminent të UÇK-s, ma përmeni në kohën e Ibrahim Rugovës, mi përmeni do emna, edhe thash, së ku një se, më pa thonë një herë në fshat aty. Tha, Musa e lu, thash, ti mu mos më fol hiç ka muti. Tha, Mus mos e nervozo, tha, unë po rri me komandon, tha, ti e tha veç një ushtar i thjesht, tha, unë po rri me komandon, tha, edhe une, Fatmir Shahollin, kur e pava, që ka nejt me Kadri Veselin, e une, mos me nejt me Fatmir Shahollin, kurse Fatmir Shaholli mu më thot kështu. Unë e kum ditë mu se ti je njeri i papërshtatshëm për mu. Po tha du me ta dhonë një, veç një informat. Tha beso mus, ndash mos beso, komandant nga Drenica, e ka nënshtetësinë serbe, është i pajisën me nënshtetësinë serbe, me pasosh serb, i kanë bizniset në Francë, në Gjermani, kanë veprojnë me nënshtetësinë serbe jonë. Edhe ti i besova, po? Une, jo, une s'pata nevoj me besu. S'pata nevoj me besu. Po ty e po une, ty e po une, ty e një bisedat. E qysh tha ai, ko komandant, tha që ka nënshtetësi? Po, nënshtetësi serbe. Kush janë ata Musa, guxojmë i thonë? Ja, une nuk muj me fol ato. Ata le të folin vetë, ata që e kanë shok, ata që kanë, e kanë punu me to, ata le të folin vetë. Ai mu ma tha që rrëfim, kështu që une nuk e besova atina, po une i besoj kësaj, kësaj i besoj. Nisna të ky parim, pa ja marrë drejtën e krejt menaxhimin, po nisna nga kjo. UÇK, UÇK, UÇK e 99-ën e ka përfundu misionin e vetë. Si rezultat i UÇK-s ka ardhë TMK-ja, FSK-ja, ushtria jonë që është. Nina shumë i mërzitur, kur i njën e x persona, se që në konë luft, komandant Muti, komandant Majmuni, komandant Kukushi. Po më kishë, Në më pres pres, me unë i fuem del. Këtu, Mus. Unë i përmen edhe emnat. E kesh përdorin çiftin, i përdorin, edhe i kesh përdorin. Disa komandanta, ata nuk janë konë komandanta, as, as ushtarët mirë të vërshëm që në konë. Edhe dalin sot me uniforma, UÇK, UÇK, edhe unë e mërzitna shumë. Qysh mërzitna? Që ta njerëz, si po i mbrojnë që kjo UÇK, si këta janë dezertera, njerëz kukush atish, që i kanë vesh uniformën, veç e kesh përdorin uniformën. E di sa gjak ju derdh për atë uniformë, për atë emën UÇK. A di sa gjak sa sakrifica u bo, sa njeri u dek. Është gjynah me fy, apo? A di, po. E pse njerëz të më thonë qëta, këta e kesh përdorin. Na, na, prit, prit, na, na, ku po do më dalë. Këta e kesh përdorin këto. A ka gjë ma gjynah? Nëse me i mbrojt komandantat, po cilë komandanta? Ti nëse e kon komandant, pse nuk e keni turp me vjedh popullin tonë, me vjedh nemën të ushtrisë, je kon komandant i ushtrisë, ju duh më rujtë në 2 euro nëse ja kom dikuj bosh, 2 euro nëse ja kom dikuj bosh. Më thot mus nuk mi lave 2 euro, ti e pes, je kon në ushtrike, qysh po nuk po djenë marrë mas mi la 2 euro. Po këta që e vjedhën këtë pasuninë e popullit, ja vjedhën pasuninë, 20 vite vjedhën. Në emën të UÇK-s, komandanta që Kush janë këta mos e Në më për, po. që si ka ardhë turp me vjedh. Sa njeri ka djerë gjak, nënat tona i kanë lënë, i kanë dhonë djemt, ju kanë met fëmija, gratë, në shtëpia, kanë dhonë gjithçka. Ata nuk e turp 20 vite u bon multimilionera, sot na si UÇK, ta thirrem të ngritim zonin edhe më shkon mu, Muhamet Kuka me flamur, në parti, me UÇK. Muhamet Kuka në duft ata të rehabilitojnë, është burri mirë. Ka dhonë edhe gjak për atë dhe, vllavi tina është dëshmor. Ato duhet të rehabilitojnë, su ka dem Demoqin që rehabilitoj Hashim Thaçi. I tha qoj 1500 euro, që ku ki këto, i ki këto pa dem qetësou. Edhe Muhamet Kukën duhet me qetësu, edhe Musa Smajlin. Se s'ka pas shumë luftëtar, 5.000 luftëtar këtë Kosova i ka pas, 5.000 luftëtar. Jo ka përfundu 16.000? lufta. Ha? Jo 16.000, jo 13.000? Ja, ato hish, hish, po, 5.000 luftëtar, luftëtar me pushtë në dorë. Dolmi pas të, të pasicana, dolmi? Prit, Po. Une, po ata që mi qu, selam, Daut Haradinit edhe Ramush Haradinit. O, Daut Haradini, në momentin kur këta luftëtarë që pi thu ti, ushtar, që i ki 40.000, 60.000, a të kujtohet Daut Haradini ku e marrë prej Kosharës, i me hina për shki e marrë në atish. Ta kum po vllanë në vejë, fëmi ka qenë. Sot se ki hish ta kanë vra, qëta tradhtar, qëta njerëz kanë tradhtu ty të kanë lonë. Me qatë vlla, me qatë familje, keni luftu si burra. Është gjynah keni shkel ju vetë mbi gjakun e luftëtarit vërtet. Sa gjak ju derdh, sa burri ka dhonë. Ose janë akuzat rona, më. Jo, jo, akuza unë e di që më ka foli. Unë më ka di që më ka foli. Unë më ka e drejtona. Amen e kum shkel kaj Dukagjinin. E kum shkel. Njerëz, Si e kanë dhunu nanën, motrën, aty u konë me ta, e ka lonë, e ka tradhtu nanën e motrën, e kanë dhunu se u ikë se qeni sot është veteran i mutit. Veteran qenë, flëshqanë, se ka mbrojt nanën e vetë as motrën. Si ka ardhë turp sot, s'di qysh si vjen turp aty në njerëzve. Nanën motrën ja ka dhunu, sebi, ajo konë në renë aty, grun ja ka dhunu, në renë o konë aty të ikë, Ja bëjke gruja me, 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 me kra, burri jem që më bon. Shkit, ja këshin desh, tha the ki që më bon në peranit. Tash sot do veterani bërë qenit. Nuk guxon, nga një, prit, nuk guxon, mos më ndërhyn. Nuk guxon, më ma kesh përdor luftëtarin e vërtet, se ka dhe kem shty gjak për këtë vend. Nuk guxon, më më kesh përdor. Prandaj jemi palumtun. Jemi palumtun. I kom kujshi, 100 veteran, veç unë e kujshi. Krejt keni me, me emna komishit e me mbi emna, jo kujshit, po çdo një unë në komishit, edhe kom i kallzu kësaj prokurorie të mutit, prokurorie mutit të kjo, mundet ma bën akt akuza i bjerë qeni, për një dënim, policisë mu më qenë burg, një dënim, se s'kom mujt me, me korrigju mirë kerrin. Sot, a ka gjë ma turp për UÇK, për djemë të luftës? Po foli për njerëz të mirë, jo për kësi hajna që kanë vesh teshat e kesh përdoren, sikur mali Jazhinca se del aty e mund flamurin bëth, e del e mshet mu forën e për... E kush o mali Jazhinca? Mali Jazhinca le të ma kallzoj betejën ku ka luftu. E qet flamurin aty, e s'len guri pa lëvit me këshy që ka në guri. Këtu është problemi. Mos më shit në emën të UÇK-s. UÇK-ja është seni ma i shtrejt e është vlera sublime. Këta e kesh përdorin. Këto duhet une po thëm apel. T'ju bëjmë shtetit. Albin Kurti, 4 vite i ka marë, Albin Kurti të pishe se lamë për ishtu ujë, le të merr mesazhin. Albin Kurti u bo kryeministër, Vota e jeme e luftëtarëve të vërtetë që kanë menu që Albin Kurti i hek njerëz të poshtër. Njerëz të poshtër. Unë i një njerëz.